Lulzim Basha e nisi nga Berati fushatën në struktura për zgjedhjet brënda Partiz Demokratike, me demokratët Berat, Dimal dhe Kuchov. Basha tha nga ky proces demokratët do të dalin më të bashkuar dhe më të fort. Prezidenti për një mandat të tret, tha se Partia Demokratike është më e madhe se arritjet apo gabimet e secilit. Është edhe më e madhe se arritjet apo gabimet e gjithë secilit prej nesh, por vetëm bashk me gjitha arritjet dhe gabimet tona, e di se mund dhe do t'ja dalim në krye për t'a çuar deri në fund misionin me cilin e kemi nisur, BTM për ndryshim. Partia Demokratike, tha Basha, është e vetmja alternativë politike që ka fuqin, përvojën dhe kurajën për t'a çuar deri në fund BTM për ndryshim. Le t'a çojmë deri në fund këtë betejë që kemi bërë krah njëri tjetrit, dhe t'a bëjmë me të njëjtat vlera për cilat jemi zotuar dhe me cilat e kemi nisur. Lulzim Basha u ndal tek 25 prilli dhe tek ajo që e quan masakër elektorale, sipas tij Partia Socialiste dhe shteti u bën njësh me krimin për të bler vota. Me një regjim i cili ka bërë në një partinë dhe shtetin, siç u demonstrua dhe u zbardh publikisht edhe nga misioni OSB Odirit, dhe ka perfeksionuar skemën e bashkëpunimit me krimin e organizuar.